Edhe njerëse, nuk e ndëgjova pyetjen, nuk e ndëgjova. Paralajmëruat protestat vazhdueshme. A mund ta thoni si do të vijojë lëvizja juaja? Bëhet fjalë për një opozit në të fortën që ka parë vendi që nga vitit 91. Në rast se Shqipëria është rrokullis në këtë mënyrë, përgjegjësi pa asnjë diskutim ka dhe udhëheqja e shkuar e opozitës, dhe e cila në asnjë rrethan nuk dha shembullin dhe nuk priu për të ngjallë shpresën dhe besimin tek qytetarët shqiptar. Kjo kohë merr fund. Ju e pat një protestë e thirrur në 48 orë. Herë tjetër do ketë program protestash. Dhe asgjë nuk do na pengoj pa bërë transparencë të plot për të gjitha lidhjet e të mërshme të Edi Rams me krimin, me korupcionin, me vjedhjet. Zoti Berisha, ku synoni të arrini? Zoti Berisha, ku synoni të arrini? Të merrni drejtimin e Partisë Demokratike, të largoni Zoti Rama, munda e sqaroni cili është qëllimi juaj final? Cili do tjetë drejtimi Partisë Demokratike, atë e përcaktojnë antarët e saj. Bravo! Një gjë është e sigurt, që sot Partia Demokratike e rithemeluar në vlerat e saj është një shumicë e jashtëzakonshme. Është, do të thosha unë, grupacioni më i lirë i kësaj toke, që nuk e përkull dot dhe nuk e mposh dot asgjë. Është revolucion. Ky është një revolucion i pandalshëm. Ndaj dhe Zoti Berisha, revolucioni juaj nisi pasi u shpallët në ngrata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. A nuk do të ishte e udhës që ta shikoni të betejë si personale dhe jo të lidhur me forcën politike? Klodiana, në qoftë se lexon historira, ngjarje të caktuara nxisin zhvillime të mëdha. Ndonjëherë të duket se janë të lidhura, por në fakt në lidhjen shkak pasoj nuk ka ndoshta asgjë midis tyre. Unë nuk them se ajo që thoni ju nuk ka patur një rol, por kur kjo mas njerëzish, kur këto transformime të jashtëzakonshme dy mujore të vendit nuk mund t'jenë të lidhura me një problem të cilën e kam quajtur personal me dhjetra dhe qindra herë. Pra, nuk është halli i Sali Berishës, por përkundrazi janë hallet e injoruara në mënyrë të tmerrshme të qytetarëve shqiptar nga njeriu që përfundoi në metamorfozën më të shpifur, atë të Bravës. E kuptoni ju apo jo? Po të lezoni veprat e Dostojevskit, nga nuk gjen një personazh si ky. Nuk gjen.